Përshëndetje, shikues të nderuar, me emisionin tonë dhe të juajin Pro Vita, është kjo emisioni jubilar, në fakt është emisioni 400 me radhë, do me thonë diri tani kemi qenë gjithë një bashkë, pjesë ndërmuese drejt për drejt, ashtu si që jemi duke u emituar edhe sonte. Këtë emision do ja kushtojmë një teme që ka të bëj, mund të themi pse jo edhe me rastet e fundit që po ndodhin me këto ndjekjet e ndryshme në salla të operacionit e kështu me radhë, por më tepër do të përkushtojmë dhe u kujdesëm që në studio të sjedhim një ekipë të plotë, e cila zakonisht dhe është e domosdoshme të jetë në numër atë sa jemi edhe sonte në studio për të realizuar një trajtim kirurgjikal. Shkojmë me prezentimin e tëftuarve tonë sonte, pra në studio kemi një ekipë e cila zakonisht është në salë të operacionit. Bëhet fjalë për doktor Ilber Besimin, i cili njerit përveç kirurg është edhe nënkryetari i Odës Mjekëve në Maqedoni. Pastaj shkojmë me doktoreshën Rufadie Veseli, kirurge, specialiste normal. Kemi në anën time të djathtë doktoreshën Minire Iseni, anesteziologe. Dhe kemi zonjushën Gyltene Idrizi, infermiere instrumentare, pa cilën gjithashtu as kirurgu nuk mund të hyjë në sadhë dhe pa cilën nuk do kishte qenë ekipi i plotë. Të nderuara, i nderuar, mirë se erdhët sonte në Pro Vita. Fillimisht ju faleminderit që ndatë kohë dhe kështu organizuat dhe gjetët mundësinë që të vini këtu, të jeni përshikuesi tanë për të na informuar më detajisht se çfarë në të vërtetë ndodh në një sallë operacioni kur një pacient hyn dhe ju e trajtoni me trajtim kirurgjikal ose siç thot populli e operoni. E dimi se asnjë familjarët s'mund të hymi në atë pjesë, po edhe vetë pacienti nuk din se çfarë ndodh, por gjithçka e lën në duart e juaj. Doktor Ilber, me juve do filloj fillimisht e aq më tepër duke e theksuar spaku shkurtimisht, mendoj se duhet na jepni një sqarim si nën kryetar i Odës Mjekëve rreth rasteve të fundit ose rreth rasteve të vdekjes gjatë ndërhyrjeve kirurgjike. Pse po ndodh kjo? Çfarë po ndodh në fakt? Mirëmbrëma, është privilegj për ne gjithë të jemi në këtë emision jubilar të Pro Vitës, që vazhdimisht mund të themi 10 vitet e fundit keni bërë një punë të mrekullueshme me promovimin e mjekësisë në përgjithësi, e veçanërisht të asaj shqiptare të Maqedonisë. Para se të nisi të përgjigjem në pyetjet e juaja të parashtruara, më lejoni një herë në emrin tim personal, në emrin e Odës së Mjekëve dhe në emrin e gjithë mjekëve të Republikës së Maqedonisë për punën tuaj, për 10 vjetin e punës suaj, që ndaj këtë mirënjohje me kënaqësinë më të madhe, që të keni një shenjë për punën e juaj që e keni bë. Ju faleminderit për punën. Faleminderit juve, këtë unë sinqerisht nuk kam koment nga se gjatë gjithë kohës ishit edhe para se të vini në studio, nuk e dinja se kjo qenë ka ajo që ma pas keni sjeli. Ju faleminderit shumë. Do e mbaj me krenari. Faleminderit. Faleminderit edhe njerë. Besoj se edhe më të tje, një hangë edhe regjia më bëjnë vidje që kishte me qenë mirë. Faleminderit kësaj radhe më befazuat sinqerit se drejt për drejt, ndoshta nuk do ma tërheqë vëmendjen gjatë këti emisioni. Faleminderit sinqerit për të qitë ju që. Gjithësësi është një punë shumë e madhe që e keni bë, veçanërisht në promovimin e mjekëve të ri dhe mjekësisë shqiptare, dhe këtë e pamë të rrugës që ne si mjek që shprejmë këtë falemderimin mu në emisionin e 400 të juaj. Thjesht 10 vjet pune, me ne është zort të kalon. Faleminderit. Kjo ishte pjesa më e bukur e emisionit që më takoi mua si pakic në këtë takim, në këtë emision. Po se e rëndu me tri kolege zonjushe. Dhe gjithsesi, rastet e fundit jenë më pak të këndshme që ndodhen realisht në Maqedoni. Patëm disa komplikime reale dhe me epilog më të keq të mundshëm, që është edhe për familjarët e pacientëve, edhe për ne si punëtorë shëndetësorë. Gjithsesi, komplikime të mundshme që ndodhin dhe që janë të përshkruara në gjithë librat mjekësorë si komplikime të mundshme. Por pasi që këta u shpeshtuan realisht dhe në patëm thjesht një seri
komplikimeve reale që i patëm nga lloje të ndryshme, por gjithsesi epilogu ishte fatal për ata pacient. Ne si odhe mjekve, komplet si staf që ruajmë esnafin mjekësor, por të njëjtën kohë duam të kujdesim edhe për shëndetin e popullatës sonë, kërkuam me njëherë të bëhet ekzaminimet, kuptohet edhe gjithë stafet që ku ishin të kyqur në këto rastet që ndodhen, të bëhen ekzaminimet të gjithë dhe testimet të gjithë preparateve dhe materialeve mjekësore që janë përdorur gjatë intervenimeve apo trajtimit të këtyre pacientëve. Dhe kuptohet, presim rezultatet e tilla dhe gjithsesi ne si odhe mjekve bëm ekipet tona që do të hulumtojnë këto raste në çështjen se mos vall ka ndonjë lëshim protokollar të veprimeve të kolegëve tanë. Ne gjithsesi fillimisht duhet të kujdesemi për punën që bëjnë mjekët dhe protokollet mjekësore të mjekësisë të bazuar në fakte, që gjithë këto të marrëm të gjithë elementet parasysh dhe të analizojmë dhe së fundmi të dalëm me një deklaratë të përbashkët për rastet e fundit që kanë ndodhur. Kuptohet nëse ne vërtetojmë gjithsesi se ka pas eventualisht ndonjë lëshim mjekësor, ne gjithsesi kemi masa të përshkruara nga odha e mjekëve që duhet të merret. Por gjithsesi në fund mos prejudikojmë asnjë vendim, pasi që do t'i shohim gjithë rezultatet e testimeve dhe ekzaminimeve të materialeve dhe të protokolleve të ndjekura gjatë trajtimit të këtyre pacientëve, do të dalim me një deklaratë të përgjithshme. Gjithsesi ne si odhe mjekëve gjithashtu punojmë në drejtimin e përmirësimit të gjithë këtyre kushteve, kërkojmë edhe të testohen edhe gjithë mjetet tjera, materialet, barrat që importohen në shtet, që sa do pak të përmirësojmë kualitetin e shërbimeve mjekësore sa ne kemi ndikim, si odhe mjekëve kuptohet në gjithë institucionet shtetërore. Në rregull, anesteziologë, koment rreth rasteve të fundit, lutem, si anesteziologë, nga se shpeshherë, do me thonë, më së shumë tipo sulmohen anesteziologët. Jo, s'do menë se duhet patur kujdes, gjithsesi se duhet patur kujdes, si që përmend kolegu se duhet të kalohen në për protokolle, po ashtu edhe ka protokoll të anestezis që duke filluar nga ekzaminimi fizik deri tek mbarimi atyre ekzaminimeve që bëhen, që duhet bëhet pa tjetër. Se nëse nuk kalohet në për ata, përveç rasteve urgjente, këtu nuk kemi koneve të bëjmë ekzaminimet e duhura, jo ekzaminimet fizike, por testimet në rend që janë për të bërë. Jo s'do menë se ndodhin rastet të tila, jo se s'ka ndodhur, ka ndodhur, do të ndodhin. Mundohemi, bëjmë të pa mundurun që të mos vje deri tek ajo të ndodhë. Në regull, doktore Sharufat, jeni kirurge, është rënd apo jo t'jesh kirurge dhe si do e kishit sharuar jo punën e një kirurge? Nuk është lek definitivisht, nga se me një ndërhyrje të juajën, dhe me thënë, shpëton një jetë, por ndodhras, dhe me thënë, që ndoshta edhe ndonjëherë pacienti nuk mund të dalë i gjallë nga një ndërhyrje kirurgjikale, por ne do të përqendrojemi tani të tje më tepër në atë se qëfar është roli kirurgut në salë të operacionit dhe si do e kishit përshkruar ju, do me thënë, një trajtim, dhe pse jo është, hera e parë që jeni si kirurge, jeni kirurga e vetme momentalisht po edhe para, pse jo në rajonin e nefrologët, po në spitalin klinik të Tetovës, dhe do me thënë, qëfar është e për që kështë dashur ta theksoni për fillim të këti emisioni. Pytja është shumë me vend është pytja dhe me thanë, është vështirë të jeshtë kirurg. Të jeshtë kirurg është më se vështirë. Të jeshtë kirurg në kombinim me femër, ende më vështirë. Dhe me thanë, e kërkon të tërhiqesh për të gjitha angazhimeve anësh, të jeshtë lidhur për profesionit, të mos kesh fuqi, të mos kesh ko për asgjë, kujdestari të shpeshta, angazhime të shpeshta, punë, plotë, dhe me thënë gjithë shka që është lidhur me profesionin që e banë. Çdo burë ta bëhe një femër. Normal se natyre e femërës është pak më e ndishme, por tani për tani
me sukses përballohem me krejt atë, domethënë me fuqi të barabartë, me të gjithë meshkujt, punojmë bashkë, jemi një familje. Më thënë, ne funksionim në repartin tonë si një familje, funksionim në salë si një familje, puna e salës, dhe më thënë, puna e një kirurgut në salë nuk është e një individi, dhe më thënë, e është punë ekipore, që përbëhet primat e për personave, dhe më thënë, duke qenë, shembull, kirurgu i pari, cili kryen intervenimin kirurgjik adekuat, që është dhënë para vetes, bashkë me ndimësin e ti, që është gjithashtu kirurg, asistentin, ekip me motrën instrumentare, me ndimësin e motrës instrumentare, me ndimësin e teknikut, bashkë me ekipin e anesteziologjisë, dhe me thanë kretë ato, me aminin e Zotit, me ndimën e njeri tjetrit, të kryet një intervenim, praktikisht është një lloj zinxhiri i përbërë prej më tepër unazave, ku më në fund të operacionit, shpresojmë në atë unazën përfundimtare të quajtur sukses. Në rregull, shkojmë tani me zonjushën Gyltene, motër, por instrumentare, ju jeni aty, dhe me thanë, nga jo që e kam parë, dhe me thonë, sa më është dhanë rasti të hy, jo në saltë operacionit, kuptoj diri në atë fjesën kur është e lejueshme, unë nuk di si atë dilni ju me gjitha to, mund të them se jo dhe qindra instrumente, gërshër, thika, e kështu me rallë, që ka s'kishtë aty, a ju jeni ajo që në moment të duhur, në kotë të caktuar, dhe shumë shpejt duhet i afroni kirurgut gjitha to instrumente të cilat a i kërkone dhe të pagavuar. Si gjindeni në këtë Mirëmbrëma, fillimisht desha t'ju përshëndes, ju falënderit për ftesën, desha t'ju përshëndes të gjithë të leshikuesit e emisionit tuaj, po ashtu desha një faleminderim të veçantë deri tek pacientët që i besojnë ekipit tonë në spitalin klinik të Tetovës, t'ju përshëndes ata. Sa i përket punës time, si instrumentare, është punë pak që kërkon te për përgjithësi, duke u nisë nga materialit të cilje në pregatitim për salën operacionit, deri te instrumentimi, ashtu si themi ne, ose asistimi në gjatë periudës për derisa kryet një operacion apo një intervenim kirurgjikal. Puna është e vështirë, por përvoja të si e bon edhe të vetën, normalisht, fillimisht, kur fillon një instrumentare, ka edhe ndimësen, e cila në shërqëron gjatë gjithë kohës në operacion. Instrumentet, si që thatë dhe vetë, jo të gjithë operacionet janë të njëta, dhe më thonë, janë të veçanta, por përvoja bon të vetën edhe ja dalim disi. Koncentrona, edhe ja dërë. Thash në fjedhim, ne sonte ju kemi ftuar këtu për të na informuar më detajisht qëfar krejt ndodh në një salë operacioni, në një ndërhyrje kirurgjikale ose gjatë një intervenimi të këti dhe jo rastisht thash, pacienti hynë, por para se të hynë dhe të filoni ju me operacion, dhe me thonë anesteziologu e bënd të vetën dhe në një farë mënyre e fut në gjohëm. Dhe kështu me radhë, qëfar duhet dim? E dim se duhet nënshkruan disa protokole, por qëfar në fakt duhet dim ne para se të nënshtrojmë i flasë për një dërhyrje kirurgjike të planifikuar, se thamë raste të ndryshme, kemi raste urgente, kur aty nuk kemi qëfar të planifikojmë, thjesht ndonë një fatkeci ose ndonë një paracitën do një hernia, po pa marë parasysh do një probleme, zorën e verbën, nga sa ato duke që nuk presin, ato janë po, gjërat të cilat ndodhin po, aty për aty. Gjithësësi, për të futur dhe në rastet elektiva, po të planifikuar të intervenimeve kirurgjikale, duhet të ndiqen një rukëtim pacienti, thjeshtë në shtu, ti ndjek disa protokolle, e para është që a i të kese ndo një problem shëndetësor për të paracit në ambulancë të kirurgjikale. Pas ekzaminimeve fizike kuptohet të pacientit, vëndoset indikacion që problemi që është duhet të zgjidhet në mënyrë kirurgjikale. Ja këtë përshofim të thohë, një ndërhyrje kirurgjikale dhe e shifni në këta insertet se si është e përbër një ekip mjekësor që bën intervenimin kirurgjikal. Këtu kemi di kirurg,
një motër medicinale instrumentare, anesteziologun dhe ndimësen e anesteziologut, apo teknikën e anesteziologut. Po, anesteziologe, jam une, ndimës anesteziologut. Do me pasi që paracitet pacienti dhe vendoset indikacioni se problemi i tij shëndetësor mund të zgjidhet me një intervenim kirurgikal, dhe ekzaminimit posati klinik bën edhe ekzaminimet tjera të nevojshme laboratorike, biokimike, apo të në një specialitetit të ndryshë, për cilët pacienti për kontrol të më të tjeshme një anesteziologu, reanimatologu, dhe pasi që edhe ai bën një ekzaminim të ti klinik dhe të nevojave të tjera, atëherë, dhe me thonë, bashkërisht, edhe ai vendosë se pacienti i njëjtë, do me thënë mund të i nështrohet dhe të marrë anestezion, do me thënë gjithë këta dokumentacione dhe gjithë këta ekzaminime përmbushen, pacienti nënshkruan, do me thënë, një pajtueshmëri për intervenim kirurgjikal nga ana e ekipit kirurgjikal dhe njësoj nga ana e anesteziologut, reanimatologut, pajtueshmëri për marrjen e anestezionit. Dhe më pas planifikohet operacioni, vendoset indikacioni për intervenim dhe pas përgatitjes para prake, futet pacientin në sal dhe në varsisht nga jo se qarë loj intervenimi kirurgikal planifikohet, ka nevoj të përgatitet, vendoset eventualisht apo të bënd në një përgatitje para prake, para intervenimit. Në gjatë intervenimit, fillimisht nisën punën e vetë anesteziologu, reanimatologu, bën dhënjën e anestezionit adekuat që vendosën që është më e mira për... Mbarësisht nga intervenimi, kirurgikal ashtu edhe neve bëjmë anestezionin. Shkohet me anestezion të përgjithshëm apo regional? Loko-regional, do me thënë mbarësisht nga ajo se çfarë lloj intervenimi planifikohet. Dhe më pasi që anesteziologu, reanimatologu jep anestezionin, atëherë kuptohet paraprakisht motra instrumentare, ka përgatitur instrumentet dhe veshjet operative që ne duhet t'i përdorim, më pas kuptohet pastrohet fusha operative, përgatitjet, dhe thënë, fusha operative, lahet pastrohet dhe vendoset, si që patë në insertet, mbështjellet sterile rreth pacientit dhe kuptohet, përgatitet ekipi i kirurgëve dhe nisë procedurën. Gjatë gjithë kohë dërisa ekipi mjekësori di më spaku di kirurgëve duke punuar, motra instrumentare këtu i furnizon vazhdimisht me materiale që u nevojiten dhe instrumente, ndërsa anesteziologu me ekipin e ti e ndjek gjendjen në çdo moment të pacientit deri në mbarim të operacionit. Më pas kryerjes gjithë intervenimit kirurgjikal dhe mbylljes së plagës operative, më pas, do të thonë, pasi që ne mbarojmë si kirurg punën, atër prap vinë në shprehje anesteziologu dhe reanimatologu në, do të thonë, në zgjuarjen eventuale të pacientit apo në mënyrën se si duhet të vazhdojë ai më të që pas intervenimit kirurgjik apo pas mbarimit të anestezionit dhe kuptohet në pjesën e reanimacionit të pacientit postoperativ. Në ndërkohë, do më thamë, të kjo pjesë ku është doktori, motra ka për detyrë që është shumë e rëndësi nëse plaga, do më thamë, është e madhe. Ne fillimisht i numërojmë fashat, gazat, si që quajmë, edhe ato do mos dosh mërishtës që ti numërojmë në fund. Që pastaj mos të haroni se ndodhin në rastet të tila, kemi dëgjuar. Kanë ndodhë rastet të tila ku ngelin. Kjo është, do me thonë, princip tek ne. Duhet ti numërojmë gazat, instrumentet, pse jo. Edhe pastaj fillon palejen, do me thonë, palejen tonë. Doktori nuk fillon mbylljen e plagës. Do me thonë, duhet ne njëherë të numërojmë gazat, ti shofim instrumentet, po pastaj fillon doktorit të mbjurë. Kështë edhe një segment të cilin tani edhe unë e mësova për erë të parë, dhe rëndësit të më drejtën e një
personi, ose të profesionit të juaj, nga se thashu, gjdo erë kam parë disa, është e vërtet, me cindra, me djetra instrumente, po disi nuk e dinja se si gjindesh në ato. Pa lejen e juaj, të azëm doktoresha Rufa Dije, që është kirurge, nuk mund të filloj një ndërhyrje kirurgjike. Pasi që vendohet pacienti në anestezion, të ashtu quajtur paralize përkohshme, pa ndjeshmëri që rjedh nga fjala e vjetër greke, kirurgët nuk mund të fillojnë me operacion. Me lejen tonë, kur është gati krejt pacienti, atëherë fillojnë me kur. Kur ka dhe a ka ndonjë rast, doktoresha Rufa Dije, kur ju nuk pajtoheni me anesteziologën, gase, do me thonë, ju mendoni se ai pacient është dhe duhet urgjentisht të operohet. Dhe si i zgjidhni këto dilema, ose keni edhe kolegë tjetër, apo jo, njëtën ko jeni me dy kirurgë në sallë dhe aty mund të ketë debat, apo jo? Ashtu. Mendimet normal, se cilë e ka mendimin e vetë. Ka probleme të këtida, nga se më tepër më interesojnë ato edhe ato pjesë të cilat nuk janë për publika, po jo, që fanë dodhë aty, e ne nuk e dinë, për shemola. A jeni dakord na informoni se që fanë krejt mund dodhë në saltë operacion? Po, gjithsesi. Dhe me thënë aty e rastet të radha, kur ka shembull konflikt, kur ne kemi vendosë si kirurg indikacion për intervenim kirurgjik, ndërsa anesteziologu për x arsye nuk je izinin e vetë ose nuk je pas për intervenim kirurgjik. Me që ato kanë arsyet e veta, e lejmë në ato që ato të vendosin. Gjithsesi, ne do të thonë nuk mund të kundërshtojmë. Ato janë fillimisht ato të cilët e vendojnë në gjumë pacientin dhe ato të cilët ne presim. Ta kemi, do të thonë, një fushë të qelë që mund lirisht të punojmë, ashtu që po që sa ato nuk e japin izinin e vetë të punohet, neve nuk kemi ato të cilët mundemi të shtyjem që ta vendosin. Në ato situata, ekzistojnë do të thonë edhe shtëpime të mëdha, ndoshta institucione të cilët janë me te për kushte shembull të tipit të kushteve intenzive dhe në ato situata vendosemi që shembull të transportojmë pacientin në institucion tjetër, më të masë shtëpia jonë. Kemi operacione, them kushtimisht, të lehta dhe të rënda. Por më merr mendja për ju dhe për gjithë ne, si pacient më duket s'ka operacion të lehtë. Si do e kishit sharuar shkurtimisht këto raste dhe ti lëshojmë linja telefonike, ndoshta ata duan të dinë shikuesit, ju pyesin thjesht ndonjë dilemë ta sqarojnë. Për atë se çfarë ndodh në sallë të operacionit. Mire thoni, do të thonë operacion të lehtë nuk ekziston. Çdo operacion ka peshën e vet. Ekzistojnë ato të tipit të elektivës që përmendi doktor Ilberi para prakisht, do të thonë ato të cilat elektiv, do të thonë planifikuara. Kuptu opinionin më gjatë. Është bisedë thamë spontane, jeni katër personat. Do të thonë ato të cilat janë të planifikuara, të cilat kemi pas kohë ditë më parë që edhe të kemi të gjitha të dhënat anamnestike të pacientit, kush është, prej çka vuan, cilat janë simptomet që njëhet të gjitha. Edhe ta përgatisim pacientin me një komplet laborator, me eho të re, po që se ka nevojë, me diagnostik tjetër, me kontrol kardiologjike, me të gjitha të dhënat, edhe ato të cilat janë raste urgjente. Rregull, kemi raste më të shpejtë, po, do të thonë, ato nuk kemi shumë kohë për diagnostik, edhe ato janë raste të cilat si zakonisht ndoshta ekziston një lloj konflikti ndërmjet ekipit kirurgjik dhe ekipit anesteziologjik, si zakonisht janë raste të cilat janë më të rënda, veçanërisht në moshë më të shtyrë, ato janë raste të cilat janë kombinim gjendja jonë kirurgjike e cila kërkon urgjent të operohet dhe gjendja e tyre shembull kardiologjike, të cilën anesteziologu nuk mund të ambuloj. Qëfar ndodhë nëse eventualisht jeni duke trajtuar një pacient ose duke e operuar prej një problemit të thjesht, azëm të gurët në tamë, ose operacion në tamë, dhe me ndoni se është lekt, po aty për aty komplikohet diçka. Si vepronin ato momente dhe keni ndoshta keni hyrë sallë për të dalur për 20 minuta, por ja që ka zgjat me kohë, me orë, dhe ja ndoshta një operacion mund ndodhe 5-6 orë, 8 orë. Dhe më thënë, e vetëmja, thatë pak më parë, se operacion të letë nuk ka, dhe ne planifikëm një gjë, për realisht organizmi është, i njerëjve të është një mekanizm shumë kompleks, dhe nuk mund të themi se është rigid dhe çdo gjë është ashtu ne si e kemi planifiku. Thatë se realisht bët një pyetje se ne çbëjmë ne, kur kemi mos marrëveshje ndërmjet vete si ekip mjekësor, kirurgikal, apo vizavi ekipit anesteziolog. Dhe atëherë i shtrojmë, kuptohet, argumentet të gjithë. Doktor, i dini rregullat, si duket ju jeni mësuar, më shpesh jeni në provita, kemi telefonatën e parë për sonte, të shohim se çfarë pyetja na pret. Alo? Linja dështoi. Atëherë bëjmë konfrontim të argumenteve, kuptohet çdo njëri nga ne. Nëse gjatë cili do lloj intervenimi kirurgjik, ne nuk mund të planifikojmë se
thënë, ishte një kohë kur na detyronin të thona fiks kohën se sa do të zgjasë operacioni, komplikohet, kuptohet, çdo operacion mund të komplikohet, atëherë ne kuptohet thirrim se ka nevojë edhe një kolegë, edhe një. Fillimisht, më së paku për të nisë një intervenim kirurgjikal, duhet dy persona, dy kirurg dhe një anesteziolog. Por në mbarim, mund të rritet ai numri shumë më i madh që vetëm që ne të arrim suksesin të bëjmë intervenimin kirurgjikal në mënyrë më të mirë të mundshëm për të mirën e pacientit. Ose ju, pa marë parasysh tani, doktoresha, ju të dyja, kam dëgjuar se ndodhë gjatë operacionit edhe të zgjohet pacienti. Pse ndodhë kjo? Edhe a ndodhë? Dhe si veproni pastaj në këtë drejtim? Ndodhë, neve në çdo hap e ndjekim punën e kirurgëve dhe jemi hap pas hapi me ta. Ndodhë që të zgjohet pacienti, por ai është në analgezion, që nuk ndjen dhimbje, relaksacioni lëshon, relaksimi i muskujve, por nuk do të thotë se ai mba mend ato që ndodhen. Dhe neve shtojmë vetëm dozën, normalisht me kilogram peshë, edhe pacienti është mirë se nuk mba mend që ka ndodhë. Në regull, tani do të qëkojmë të qështja pak më e prekshme, ka raste kur gjithë shka shkon në regull, për njerë pacienti nuk zgjohet. Si do e këshit komentuar këta? Këta janë komplikimet e mundshme që realisht ne si ekip mjekësor që kemi punë me kirurgji, në suazat të komplikimeve të mundshme të pacientit. Këtë pjesë gjithësi anesteziologët e kenë ma me siklet se është pjesa e tyre, por si që tash edhe pak më herët, ne çdo njëri në vete jemi organizëm më veti dhe me karakteristikat tona dhe çdo njëri nga ne nuk dim se si reagojmë në ndonjë barë. Duhet marë parasysh edhe mosha e pacientit, komorbiditetet, do me thënë smundja jo që është primara, jo që operohet, por edhe smundje qera, se jo gjerë vinë njërës të shëndosh, po ato që ka jonë më të vjetër, se 65 vjetë, 70 vjetë, normalisht se drejtë... Shpesher edhe nuk i marin për t'i operuar? Jo, i marin, gjithësësi se i marin, po ju ku thatë se andodhë që mos të zgjohen, neve i presim ato, se atë kontrolat paraprake që bëhen edhe egzaminimet fizike edhe laboratorike që bëhen, neve mund presim të ndonjë pacient se mund të zgjasë koha e zimit apo të jetë gjithë shka në regull. Them se mund të ndodhë. Po prapë se prapë, mënyra edhe përfundimi është i mirë dhe zgjohet. Ndo shta zgjatë pak koha e zimit, po prapë se prapë zgjohet. Do me thamë, dhe se eliminohet, se ka barnat, shemull kanë problem me mushkërinë e zesë, me veshkët, të ato normalisht se ka varna që eliminohen në përmjet veshkëve, në përmjet mushkërisë zesë, dhe neve me ato, me marjen anamnezës, ku bëjmë egzaminim fizike dhe laboratorike, dhe i shohim se diri ku është pacienti. Gritene, ju thatë se i nëmëroni fashat para dhe pas operacionit, edhe instrumentet, e shqaruat pse e bënin një gjëtë të këtidh, që eventualisht mos të harohet diçka në pjesën ku është krye operacionit. Diçka tjetër, që ka mendoni se është me rëndësi të dim për punën e juaj, nga se thash, sa do që jam gazetari, kam pasur pjesë, kam marë pjesë, dhe me thënë, i kam parë, i kam djekë, por deri tek dritarja, ku nuk kam qasja aty, dhe me thënë, dhe nuk dim së fakt se qëfar bëni tjetër ju. Dhe ku janë lëshimet eventuale të juajet? Ndodhen lëshime? Po, ndodhen lëshime, dhe me thonë, duhet të kemi kujdes jashtë zakonisht të madh në sterilizimin e instrumenteve. Dhe me thonë, kur fillon, para se me fillu, dhe me thonë, operacioni, duhet të kontrollojmë rrethin, tavolinën ku është pregatitur, do me thonë, me instrumentet dhe me pjesën e materialeve që mbulohet pacienti, të jenë mos dë një kalim të, do me thonë, motra tjetër ose mjeku, mos të preke aty të është fusha e sterile. Kujdesi veçatë, do me thonë, duhet i kushtohet edhe kësaj. Përgjithësim për ato e mbajmë ne instrumentaret, për arsye se në pas operacionit, pacienti mund të ketë infekcion. Edhe në qofë se pacienti ka infekcion të plagës, atëherë në qortojnë doktorët neve. Gjithësësi,
Sa është e vërtet që mjekët ose kirurgët kur janë në salë të operacionit janë më të stresuar dhe më neurozë, ma dhjenë dështë ta shpesh herë edhe... Ka edhe të bërtit me ka, po. Po, ndodhën ajo nuk ju të koncentron, apo jo? Jo, se ne, do me thonë, jena të prigatitëm për ato raste, gjithësësi ndodhën raste, ne kena për shembul momente kur edhe bisedojmë gjatë operacionit, lirëshëm, varsisht se shkonë operacioni mirë, bëjmë më abet, mirë po, në momentin kur ka dhe një operacion për shembul më që është më i komplikumë, atëherë dhe ne jemi të vetëdijshëm se doktori është më i stresuar, është pak më në tension të punës edhe ndodhe dhe që të thotë për shembull zbën ki instrument, i madhaj një të keqë, edhe pse gjatë gjithë kohës, apo jo? Edhe gjatë gjithë kohës, edhe pse me qatë atë njëdhe të instrumente aty i duket për shembull se në atë moment që a ke dhe një të keqë që zbën. Mirë po, i të kalojmë ato situata se e dim se arsyen sepse një mjek mund veproj ashtu. Sa për ilustrim, më thatë se situata stresuse ka në salë operative, dhe më thënë nëse analizojmë kombet e bashkume, punëtorët që punojnë në për salë operative në qërë kategorizimit të profesioneve i ka futur për nivelin e stresit, dhe për nivelin e stresit, atëre kuptojmë se ne, si kirurg, dhe si punëtor që punojmë në sala operative, jemi në nivelin e punëtorve që janë në për platformat e naftës, me shumë stres dhe shumë rrezik. Dhe prandaj, kjo si profesion dhe si punë që ne e bëjmë në sala operative, është një punë që realisht është shumë me rrezik të madh për ne dhe për shëndetin tonë, dhe kuptohet për situata stresuse që neve në hasin. Pasi që veçanërisht e thatë në rastet kër kemi urgjenca, kër ne nuk kemi pasur mundësi që pacientin të pregatitim, të egzaminojmë, të shofëm komorbiditetet apo smundje tjera që a i ka patur. Dhe ndodhë gjatë punës që shpesher ndodhën, ja edhe kolegja kirurge më erdhe dhe instrumentarja që ne të lëndohemi vetë gjatë punës me instrumentet apo me gjilpërat që punojmë. Dhe nuk dim së valë mos kemi marrë në një smundje nga pacienti. Pra ndaj kjo është jasht zakonisht një punë serioze. Po se jo drejt për drejt keni punë dhe me gjakë, ma dje edhe shë mund të stërpikeni kur kemi gjakë derdje apo jo dë njerë. Ja, për shambu gjatë një dërhyrje kirurgjike, kam dëgjuar se mund dohtë që personi në fjallë ose pacienti të ketë gjak derdje të mdha, të rezikshme dhe humbje gjakut një kështu me radhë. Shfarë do kishit të im thënë këtë drejti? Në ato situata, do me thënë rase flitet për moment akut, i cili ndodhen për momentin, diçka do me thënë si moment i ri, si lloj dështimi, gjatë intervenimit kirurgjik, pambarësisht arsyeve të cila shpijen deri aty, për momentin ndodhë që të ndalet intervenimi kirurgjik, dhe me thanë e lejmë anesteziologu që ta reanimoj pacientin, gjithësësi që jemi gjithmonë, dhe me thanë të angazhoa rreth pasjes rezervave të gjakut, të elementeve të nevojshme për pacientin, ashtu që ajo gjatë, dhe me thanë, kompenzohet në ndërko, vazhdojmë me intervenimin kirurgjik. Ara se flasim për ato gjakosit të voglat, të cilat për momentin ndërpriten, ndalim, të cilat më te për neve në dëmtojnë në stërpikin, ato nuk i marim parasysh, dhe me thanë, ato janë gjana të voglat, të cilat nuk janë. Komplikime tjera më intereson, edhe pse ndoshta kemi të bëjmë një ndërhyrje kirurgjike, si që thash, them kushtimisht të lehtë, komplikohet në ndërkohë, si reagoni këto raste? Realisht nuk ka intervenim kirurgjikal, thjesht për të njoftë opinionin që nuk mund të komplikohet. Sa do të që të jetë e intervenim i vogël kushtimisht, thënë, mund çdo një nga intervenimit edhe me anestezion lokal të komplikohet. Por gjithësësi janë komplikime të leta, transitore dhe komplikime që mund të kenë pasoja edhe të më të gjeshë. Mu për atë edhe çdo pacient informohet para prakisht për lojnë e intervenimi që ne planifikujmë të bëjmë dajti dhe për komplikimet e mundshme me pasoja të përhershme. Jas thjesht si një ilustrim, përveç që thatë se mund të kese gjakosje masive që të lëndohet në një gjaku gjatë intervenimit, pasi që kërkon intervenimi kirurgjikal ku
ku preket ndonjëherë gjaku dhe nisën të gjakosen me në sasira pak më të mëdhaja, atëherë gjithsesi bëhet çepja e asaj pjese asaj ende të gjakut dhe zëvendësimi i gjakut që ka humbur dhe për fat mirë ne tek ne në spitalin ton sasira të mjaftueshme të rezervave të gjakut kemi vazhdimisht dhe nuk kemi një kohë të gjatë probleme me furnizime me sasira të gjakut dhe derivateve të gjakut. Kuptohet, ka edhe intervenime ku ka komplikime të mundshme, eventuale të më të qeshme. Thjesht hapim për një intervenim kirurgikal dhe shofim se ka ndë një dëmtim tjetër që nuk e kemi vërejt, nuk e kemi diagnostifiku, nuk ka pas mundësi të diagnostifikujmë dhe mënyra e intervenimit apo trajtimit kërkon që ajtë kese një fazë transitore, veçanërisht kur bëjmë shembull nxjerrjen e hapjeve artificiale apo stomave të ndryshme, vetëm si gjendje të përkohshme për të kaluar një situatë që e kemi bë një intervenim kur bëjmë resekcion të zorrëve apo intervenim të karcinomit të zorrës së trashët të luktit si mbrojtje dhe prandaj janë mundësi të komplikimeve të përkohshme dhe të përhershme. Kuptohet. Pacientët vazhdimisht njoftohen për këtë punë, njoftohen për rrjedhojen e tyre, mënyrën se si zgjidhet. Dhe njëherë në pamundësi, më thonë, të intervenimit. Në rregull, do vazhdojmë neve të shohim tani sa do jetë suksesshme linja telefonike. Alo? Po. Urdhroni Irene Provita nëse na dëgjoni. Pa mu të tipis. Po, linja telefonike janë për ju, mjekët janë këtu, mund t'i pyesni, urdhroni? Po, pikës pari u përshëndes të gjithë kirurgët, i përshëndes. Dhe dëshë të pyes reagimi apo intervenimi, a ka raste i dështuar, apo është a gjithmonë është direkt, i sakt? A ka pa të raste për shemë kirurgi për diçka tjetër, a mbrenda dhe diçka tjetër? A nuk e dhja jam i kuptuar. Kjo që jam e vend, duke të ju kuptuam, ju falem derit për paraqitjet. Natën e mirë. Doktor, ose doktoresha, urdhoni po. Domethënë, ja, do të nisi unë pak, pasi isha të... Domethënë, mu para prakisht e thash, ne kushtimisht themi, ja, veç për ilustrim më keq kuptoni se ndodhen kjo çdo herë, pacienti pranohet në departament tonë, apo çdo kund në një departament tjetër, kudo kirurgjikal, dhe prandaj në mjekësi ka diagnozat diferenciale dhe shembull e kemi pranuar si rast për intervenim të zorës verbër. Dhe themi një grua e moshës 35 vjeç vinë me një shenjë të ne që mendojmë se zorë verbër, por kur e hapim mund të gjejmë një cist që gjakosëm të ovarit. Një shtazani ekstrauterine, mund t'je se divertikulum i zorës së holt, mund t'je se karcinomi i zorës së trash. Ka mundësi të t'je se disa lloje të intervenimeve që japën shumë pasqyra klinike shumë të ngjashme. A ka raste, se kam dëgjuar që ka raste, vjen një pacient me dhimbjet, hatashmet, rëndat, forta në stomak. Dhe ju nuk dini se nuk keni kohë faktikisht të bëni gjitha analizat e mundshme dhe eventualisht, kur them ju, nuk them konkretisht ju, po thjesht kirurgët, se ju jeni nga spitali klinikit e Tiranës, edhe shumë operacione dhe nuk mund t'i bëni ma mermenja, nga se kemi edhe në... terciaren, por si duket do më korrigjoni, po i bëni më shumë. Do na informoni aty ka fundi emisionit për cilat ndërhyrje. A ndodh që ju gabimisht të mendoni ose të hapni stomakun dhe pastaj të shihni se nuk ka pas të bëjë me ndonjë problem kirurgjik? Realisht, domethënë nëse vendosim indikacion për intervenim kirurgjikal, thënë ne vendosim si kolegium. Nëse nuk jemi sigur të pyesëm edhe një kolegë edhe një, dhe si kolegium, nëse vendosim si indikacion për intervenim kirurgjikal. Marim ma shumë mendime. Ma shumë mendime. Dhe derisa në librat e kirurgjisë, nëse çdo njëri nga ne, se tash ne jemi shumë zort si mjek bëj fjalë me shqetësime dhe probleme që na shkakton doktor Google. Dhe realisht dhe në librat gjithë kirurgjikale,
shkruan laparotomi eksplorativ. Në hapje pa. Për të parë thjesht, edhe pse... Edhe ashtu mund do, dhe me thonë, thjesht e hapni një pacient stomakun, që të shikni... Por indikacion egzistant. Që film tani me pyetje në Raljes, alo? Radhës, mirë më ma? Alo? Nuk po ju dëgjojmë urdhroni? Regji, jeni në linje? Regji? Alo? Alo? Urdhroni ju lutem, urdhroni, po ju dëgjojmë. Janë dalë një zërin televizorit nëse veç e keni ndërmend të pyetin ju lutem. Në regull? Mirë mbrëma, urdhroni. Mirë dita. Urdhroni jeni në provita, ju lutem zojnë, parashtroni pyetje. Unë e du me vajtë për i smontja, ka kryja, po më në kryja. Vjen këtë zojnë, po ne sonte po flasim për operacione, për ndërhyrjet kirurgjike, kështu që për kokën dhe dhimbjet e kokës duhet kur të kemi neurolog të pyesni, apo jo? Po është edhe sezon e gripit, shu që... Gjithsesi nëse i mbajmë pak etikës mjekësore, vetëm me këtë simptom që e shprej shikuesja si i dhem koka, nuk mund t'i japëm opinion, do me thonë gjithsesi do t'a kishim drejtuar t'i paraqitet mjekut familjar që të bëj ekzaminimet e më të tjeshme dhe do t'a udhëzoj në drejtim të duhur për trajtim të më të tjeshme. Po. Gjithine, doktori tha, jo, si duke të sërish kemi telefonat, po me gjithat, ndoshta për jutria është heraj parë që eri në provita, po shikuj si të dinë se ata kanë përparësi që dherë në provita, pyetit e mija mund t'i parashtrojmë kur nuk kemi telefonat. Alo, mirë mbrëma, urdhroni? Mirë mbrëma, desha të di për statusin epileptik, anesteziologës një pyqe dhe reanimatorës, statusin epileptik si urgjensë. Kanë kushtat të për metrat në trajtu në të top dhe nëse nuk kanë, a e transportojnë apo jo? Kaj të shë, natën e mirë. Palim dherit natën e mirë, i këshet qartë? Nuk e ndëgjova qartë. Statusi epileptik, po. A mund të trajtohet në të top edhe... Në me thënë, realisht, statusi epileptik është pjesë ku trajtojnë neurologët. Në me thënë, në rastet shumë matë vështira, drejtohen kur ka nevoj për... Nëse... Pacienti apo shikuesi po, nëse nuk trajtohet me terapie adekuate, nëse duhet të bëhet ndonjë intervenim kirurgjikal, pa tjetër duhet të konsultohet me neurolog, të merë terapie adekuate, të merë terapie atë sa kohë i duhet, dhe gjithësësi, derisa regulohet edhe vinë në operacion. Nuk ka asë një loj... probleme për statusin epileptikus për të kry intervenime kirurgikale. Sa kuptova shikuesin se atrajtohet si anesteziolog dhe nëse jo atransportohet. Statusi epileptik si gjendje është akute dhe kërkon trajtim të menjëhershëm. Dhe ai trajtim bëhet në spitalin klinik të Tetovës, por nëse ka ndonjë komorbiditet të tjetër që realisht kërkon trajtim pak më kompleks, ne gjithsesi jemi shumë të vetëdijshëm për mundësit që realisht i kemi në spitalin klinik të Tetovës dhe aty ku mundësit teknike dhe profesionale nuk na mundësojnë që ne ta bëjmë një trajtim të cilit do lloj pacienti, jo vetëm ti që parashtryp, ne gjithsesi e udhëzojmë pacientin në vendin e dur ku do ta marrë trajtimin adekuat dhe profesional që i ka nevojë. Cilat janë komplikimet nëse eventualisht motra instrumentare haron fashën në një varë, për çka kemi dëgjuar shpesher dhe ka pasur vërejtje, se ka ndodhur gjërat të tjera, nëse nuk gaboj kemi infekcione, nëse nuk gaboj paraqitet, pastaj edhe sepse, kështu me radhë, apo? Po, komplikimet janë shumë të bile mund të quen edhe të rezikshme, nëse një fashë kështu gasjet ngelan në stomakun e pacientit,
Do me thonë, si vërin pas taj që kemi fash? Ma e keqa që është se ajo nuk vërhet në përmjet, për shembol rëngen nëse i bëm pacientit, nuk vërhet aty. Vetëm... Përfundojeni deri sa, po? Vetëm kur fillojnë komplikimet, pacienti ven ankohet të mjeku për... Pashtë? Regull, zakonisht e rubullaksoni shpejt, ka temperaturë, s'ka temperaturë vjera, e kështu vera, nëse nuk gavoj, se nuk jam jeke, apo, por tani shkojmë me shikuesin, apo shikuesin e radhës. Alo? Alo, me mbrëma. Përshëndetje, urdrani, jeri në provita. Përshëndes ekipin misafish që keni për punën që bojnë dhe kisha një pyetje për motrën instrumentare. Me sa e di unë se përgjithësia sa është e mjekut, aq edhe e motrës, dhe sa pash në foto, flokët e motrës instrumentare ishin jashtë kapelës, sa është ajo e lejume në sallë të operacionit dhe sa është sterile. Faleminderit, natën e mirë. Ka bërë një pyetje shumë me vetë, po nuk është e lejushme, të me thonë në atë insertin që ka parë nuk isha unë. Po me parasysh, tani po flasim për protokolli, nuk di kush ka qenë krejt, po. Si është protokolli, po? Protokolli është që mos të ketë, do me thonë kapela duhet të vëndohet të asë një kime floka mos të duket, për shumë. Pjeqen e ka bëjë shumë me vend. Shpresoj se ato motra të cilat e dëgjojnë këtë emision, dhe tani ju që jeni këtu, kur do shikni motra të juaja të ekipin, edhe gjithë... Operative, veçanërisht ato duhet të kenë kujdes, ndërsa motra ndihmëse, mund të edhe ti ketë floket. Shë prezent në salë nuk gudon të ketë dhe me thanë asë një lojë lëshimit të tipit të ti. Unë e di se asë njërë s'kam pas qasje të ky, edhe pse kam qenë me maske, kam qenë me gjitha ato edhe kameramani krej, dhe me thanë në mënyrë rigoroze e janë vetëm. E zëton protokoll se ju të ndiqe gjdo njeni, pa. Regulat... Jurasish kapelat në i kanë analizuar shumë, nuk e di. Regulat për të futur në një salë operative janë rigide dhe janë të pan negociushme. Dhe shumë me vend e kishte shikuesja pyetjen dhe vërejtjen, dhe është pun që realisht në obligon neve që edhe më shumë të jemi si qëllu dhe të vëremi instrumentaren, mos val i kalon flokët jashtë të shikuesja se në gjyrosje tre e ka bo, pa ti thona se të korrigjohet. Më regull, shkojmë tani me pyetjen e radhës, alo? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, jeni në provita urdhroni? Po, për sëri shfrizoj rastit. Doja të një pyqe. Gjithse si urdhroni. Pyqe parë është, ekzistot të hirurgët, mjekësia humanitare, një, kurse nëmë dy, shpesherë kjo nuk është realizohu, në veçatë në disa qitete, përshka këse dalohështë nuk mirit parasysh a që ishte rrët, për mirit të kusht tjetër. Për më më kërësorë është, ekzistot edhe humanitmi të hirurgët. Dhe rrësë ekziston, a përsërit e datë kolegiumin që bisedohet shpeshe, që bisedohet ju shpeshe. Falem derit. Falem derit për paracitjen, besoj se ju e keni më të kuptuesh me pyetjen se... Humanizmi? Po, a ekziston humanizmi të kirurgët? Normal që po? Gjithësësi, nëse, dhe më thënë, kuptoj esencën e pyetjes që bëni shikuesi, ne gjithësësi ekziston humanizmi, por ne nuk mund të, ne gjithë bëjmë një veprimtari shumë humane. Nëse realisht shikuesi ka pas ndo një përvoj të hidhur me ndo një nga kolegët tonë, unë thjesht rekomandoj që atë rast të denoncoje shumë me përgjësi dhe të ndjekim. Ja, tani e them këtë edhe si pjestari, si zëvend sekretari i Odës, që nëse ka pasur ndo një përvoj të hidhur, kur ka... Prunk është kësilloj konstatimi se tek kirurgët nuk ekziston humanizmi, të denoncoje thjesht gjithësësi ne do të merimi me atë kolegë. Ne kuptohet se sonë të bisedojmë këtu për principet, për mënyrat, për trajtime, por nuk mund të themi se do të marëm barën e gjithë kolegë dhe tanë mbi supe tonë, dhe të themi se gjithë do të reflektojnë në të njëjtën mënyrë, ashtu si që thamë se nuk kemi asë njerë pacient të njëjtë, dhe shtu thjesht për opinion, nëse hasi në situatat të hidhura, të pa lakmueshme që prishin imazhin e neve, kirurgëve dhe gjithë mjekëve tjerë, thjesht i denoncojnë
odhën e mjekëve dhe ne do të merremi me to gjithsesi. Një çështje isha, ndërrit e kjo pyetje e teleshikuesit, në shumicën e rasteve pacientët edhe keq kuptohen, do me thonë të ne ka plan program për operacionet që bëhen. Në ndërko, nëse ka dhe një rast urgent brenda natës në kujdestari që e ka pranu mjeku, gjithsesi se ai pacienti ka përparësi, edhe ndodh e rastit për shembullaj që i ka thonë pacientit doktori, nesër ora 8 do të futemi në sallë dhe ndodh ai në orën 11 për shembull. Edhe këtu ndodhin edhe këç kuptime. Kjo është një ndër rastet. Rast tjetër kemi edhe për shembull tani në Tetov punëm edhe me aparatin e laparoskopisë, do të thonë heqjen e tëmtës, siç e njeh popullata me metodën po. Aty kemi, do të thonë një aparat vetëm kemi, edhe për një ditë mund të krijet vetëm një operacion për shkak të mjeteve. Do të thonë aparat dhe mënyrës së sterilizimit të tyre. Do të thonë se ka vetëm për një operacion, edhe ndodh rasti që pacientët të presin rent. Do të thonë nuk mund të krijen dy operacione për një ditë. Me laparoskopi. Shkoj me pyetjen e radhës. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Përshëndetje, urdhrani. Përshëndetje. Urdhrani. Përshëndetje. Urdhrani, po ju dëgjojmë. Një pyetje. Po? Të mjekeshët. Kam osteomielit. Në kohën e fundit në dikon, shumë e kam më krohët. A i vendi operacioni. Kom krujtë atë. E në ndryshimin e kohës jam shumë më zemë që. Besoj që... Vetëm pak, mje këtë duat të dinë se qëfar operacioni kini kryer, ose kini bërë? Në komën e gjashtë jam... Më rëndëshme në kom operacion, kom, pa mënë si fëmija jo, që në jam unë 60 vjeqarja. Në regullë, ma mërmenja që sa të kudo, është pas operacionit, dhimbje, kuerje, falim dirit ja tani se do ju përgjigjen mjekët. Mund do të reagim infekcionet. Që bënë pjesë në gjënë normale, do me thanë ato janë strukturat e cilat janë të prera, para prakisht strukturat e të cilat nuk di për qarë intervenimi kirurgjik bëhet fjalë, po gjithë se si është intervenim ku, derisa është të ponu, do me thanë për të qelë strukturat, në duhet shumë pak ko. Për të bë, mbyllja atyre komplete, pa mbërësisht që ne do me thanë kemi bë shtres, mbas shtres e mbyllje në asaj plaget, të cilën e kemi intervenu, i duhet ko, adaptimi të pjesëve, të strukturave, i duhet ko, shërim të plot plagës, i duhet do me thanë mënyrë, tretman i më të tjeshëm, nuk di për qarë bëhet fjalë, do me thanë nuk di si duket plaga, duke ishte qenë mirë që në ato raste dhe të bëhet kontrol. Gjithsesi, mbas çdo intervenimi kirurgjik, do thënë pasi që bëhet intervenimi, derisa të futur fusha operative, hapet në përgjith strukturat dhe shtresat anatomike. Dhe kuptohet këtu priten edhe fije nervore, priten edhe e ngjaku, dhe veçanërisht në pjesën e këmbës, kur që si që tha pacienti, është pjesë shumë e ndjeshme e trupit, nga shkaku se mba peshen e trupit, dhe nërsa qarkullimi në ekstremitetet e poshtëmër është shumë më i dobë. Nga në tjetër, gjatë çdo mjekimi të cilës do lloj plagë, qoftë asaj operative apo në bazë të ndonjë lëndimi, trupi në mjekimin e tij bën fije fibrike dhe që vazhdimisht jenë një strukturë anatomike apo një int që në vete ka pak më i fortë. Do të ndërprej dhe shikuesin e fundit për sonte. Ju lutem nga si jemi fare në fund të emisionit dhe do doja të rrumbullaksoj mjekët nga një minutë këtë temë të sonte. Alo, mirëmbrëma. Alo, mirëmbrëma. Urdhrani. A ka mundësi një pyetje? Gjithsesi, urdhrani, ju lutem, urdhrani. Mirëmbrëma, ju përshëndes së pari. Urdhrani, gjithashtu. Urdhroni, pyetni ju lutem. Unë jam një qytetar i rëndom të Tetovës, më unë jam një qytetar... Ju të gjë... Po? Kisha një pyetje për mjekët. Po, urdhroni, pyetni.
kom pa një dukunit të shumtuar në qendrën klinike të Tetovës. Vetëm ma shpejt ju lutem se minutat, sekundat përshkojnë... Deri sa anesteziologu i repartit të hirurgjis, deri sa... Shetitën me teshat e gjelbërta në për oboret e spitalit edhe në kafeteri. Nuk e kemi këtu atë, me gjithat, faleminderit për paraqitjen. Ndodhin këtë gjëra apo nuk ndodhin dhe pse nuk duhet ndodhin, faleminderit për paraqitjen. Do, dhe më thënë, jo rastisht nuk e ka pa, jo në... Nuk mund të adin, për nëjse e ka pa, më në rrënjë është e po. E ka pa në përjetet sociale që jemi në koshien se e ka parë pacienti, pëse ka ndodhë, koleguin e kishin fotografuar me të gjelbër ta duke u futur në kafeteri, dhe me thanë, dhe ne gjithësi se nuk e miratojmë dhe nuk e përkrajmë, asë që arsujetojmë atë dukuri, dhe kuptohet ne si kolegi kemi tërhekur vërejtjen për dukurin e tilë, por gjithësi kolegu mund t'ja thote që ishte edhe vetë kolegu që e kishte në fjalë, me thanë, dhe besoj se da kuptojnë. Regull, fosumbim kohë tani, dhe me thënë e kuptuam se për qëfar bëhet fjarë, dhe me thënë egzistojnë protokollet e cilat as kusht nuk duhet ti për të mirën e pacientit e kështu me radhvara si gjithash. Kërit shkurt që lutem, ta rumbullaksojnë këtë temë, kur them shkurt e mendoj shkurt, se janë garegjia më bëjnë vendije se duhet një oriku shumë shpejt. Shumë shkurt, doktor. Në nisë mund të lëmë kusht i pakic. Shumë shkurt që lutem. Pytje? Ajo që do një ju të ndani me shikuesit e provitës. Ajo që do të ndani me shikuesit, them, ne jemi një ekip që punojmë shumë vyeshëm, shumë me seriositet, ato që dëshiroj për të gjithë teleshikuesit, inshallah asë njerë nuk ju duhemi. Po shqyqyr që jemi. Shqyqyr që jemi, në atë moment që ati jemi. Giltene? Përshëndes të gjithë teleshikuesit, dhe ju them se Spitali Klinikë Tetovës, pa ne dhe pa tos do të egzistonte, mos kënë frikë, se ne punojmë për përmirësimin e kushteve, normalisht se kushtet kanë qenë kohën kur jam punësun, kanë qenë pak ma të rënda, tani shkojnë në përmirësime sipër, kështu që bashkë t'ja dalim dhe t'kenë sukses edhe pacientët, edhe ne, pse jo. Anesteziologe, jo vetëm si anesteziologe në Spitalin Klinikë Tetovës, por përgjithsi ju lutem, nga se këtu jemi shikues të, dhe me thanë, një nëmër të madhë. Unë e se fund me ju përuroj për programin tuaj, dhe ju them pa teleshikuesve të kemë besim të na. Dhe do mundohemi të përmirsojme për gabimet që i bojmë. Faleminderit, doktor. Ilber, nën kryetar jo dhe së mjekve, kirurg? Dhe... Edhe i shoqatës të mjekve shqiptarë, të ma që një të thotë mjaftë funksione dhe shumë këshida duhet dhe gjithë ju shofin, do me thënë, qëfar do është ajo që do i këshidar në këtë emision, krejt për fund. Do me thënë, krejt për fund, njëherit uroj gjithë të leqikuzve shëndet të mirë. Dhe kuptohet, edhe ne, si që janë ata, jemi pacient potencial për, dhe tentojmë gjdo herë të bëjmë kushte më të mira për pacientët, ma të i kryim kushtet edhe tonat më të mira për punë. Kuptohet, është një periudhë kur pacientët dhe mjeku në këta 10 vitet e fundit ka humbur, e kemi humbur në dërbesimi. Dhe tani mund të them shumë hapta se në departamentin e kirurgjis dhe traumatologjis, në të ati të anestezis me gjithësësin e si staf që relativisht më i ri, tentojmë të kthejmat besimin të populata në një shkallë edhe arim, por gjithësësi ne themi se nuk mund të, nuk jemi gjithë të pagabushëm dhe nuk jemi njërës ideal. Po, shpresoj se sa më pak do gaboni, nëse gaboni se gabimet e mjekve definitivisht bulohen edhe dhe nuk falen aq lek, por e dim se gjithë jeni këtu për të mirën e gjithë pacientëve dhe gjithë shka mundo. Nuk ka mjek që dëshiron të komplikohet pacienti. Këtë duhet të adinë shumë qartë gjithë teleshikuesi dhe pacientët tonë, se ne ndonjëherë ndoshtë duket pak demagogike, por ne kër i kemi pacient, duhem më të mirën e mundshme për ta.
dhe tentojmë maksimumin të anë të japë. Ishte... Dhe së fundmit të dëshirëm edhe juve shëndet të mirë dhe dhe zoti nuk jemi ne në jubilej unë tjetër 800 emisione, por inshallah i... Rego, ju falim derit, që ishit prezent sot në besoj se... do shifemi sërish në emisionet e arqme. Juve shikues të ndëruar, gjithsesi ju faleminderit që gjatë gjithë kësaj periudhe, një dekade e ca muaj ishit me ne, besoj se edhe më të tje do në ndiqni dhe ne imi ta për çdo sugjerim, për çdo këshit, po edhe vërejtje, edhe kritikë në adres të jona, nga se edhe une, do me thonë, para se gjithasht nuk jam mjeke, po edhe ne mund të gabojmë dhe nuk dim do shta edhe qëfar temat që sjedhim, prandaj mund të na kontaktoni dhe të na sugjeroni për gjithë shka që ka mendoni se duhet ju të ndjekni në emisionin Provita. Ju faleminderit për vëmendjen dhe qëndroni me programin tonë dhe gjithsesi të në ardhshme ju sjellim mysafir dhe temë tjetër. Mirëmbrëmje.